Pasin të shumë. Pa, pa, pa. Sërhiste harta, dja khaaa. Po bëjtë kishë një qëtë, Po pra, se më tha, jo, Lediona. Kishë e e dajtë. Qa kishë e dajtë kishë të që du si si thashë, ka i një e një. Thuje me të sëta, mamë. Jo me të sëta, se sis. A, sis. Sis. Loka, loka, loka. Bamme, bamme, good morning, Miss Mary. Good morning. Good morning. How are you, Francis Matthews? Fine, fine, Monsieur Albi. The drinker and Hola. Yes, Quarantine. Yo, Kazem. Quarantine. Yes, Kazem. What's up, Manjessi? Just over your zyshë. Zyshë. Your zyshë, yeah, yeah. Jo zyshe. Se gjithë. Jo pra, ta kam këtë një dy herë. Mirë. Jo zyshe. Gjullë, dhe jesë në nëzira jetë. Jo, nuk më nëzira jetë përë. Po të mos në humi, pra ne e majë. Kështë më kështë në mbulusët më nxesë? Po është përndam. Vetë me e mbulu, kështë në vretë me një të mbulu. Jo është asë mbulu, dhe kështë mbulu me një badanie që si shte i një. Kështë mbulu me badanie tjetër? Ka. Pas. E kërpin që ti kështë eftot, të të mbulu. Në përdoja me i bo këtë analizë, ka ishtë madhe, për thjeshtë, mos më kështë mbulu kështë më ka këmë shia. Në krevatë. Mos ka kryu, shumë, mbrojtë sa. Më Albi, qa ka Egla me ty, Albi? Egla me ty është gati kështu? Qa ka, më? Para. Zyshe, zyshe, si ke tjetë sot? Zyshe, si ke tjetë sot? Mirë, u qove ti? Akoma. Po bra? Rrugës ja. Po se ke që partije? Po tani, punë të mira bërë në vashë avash. Po, se dëmës kur bëta e trash. Vashdo. Talash. E, mua bëta grash. Ha që thash? E, po më them thash. E pash, e pash. Jo, e the dy herë. Jo, pash nuk e bom.